Fort mirë e ke ditë që Arta të dol me i farë djali. Plus, je shku ke fulti me atë farë laperi. Pa u siguru mirë, s'kum mujt me të shti këto menime në kry. Po tash mazi u bo ke punë e madhe, s'kam qare pa të kallzu. Ki dita më ka shku të menu. Për Ilirina. Po më duket që ja ka nisë me më kuptu. Qa bo me që po vje kështu? Mos u bën që s'po din kur gjë. Se boll mirë pe din çka po du me të thonë. Ti Venera, ti je ajo që e ke njoftu Artën me Ilirin. Me pa ato qysh din me fol, i mashtron këtë kallaj. Një ditë kur e kum pa me Artën, nesrit në kafeteri e kum pa me një femën tjetër. Ti e njeh bre Lumën. Lumja veç për pasunikle. Unë e kom ja gjetë burrin Artës. E aj, ka me konë me pasuni, me shpi, me familje të ndershme. E jo me do Ilira që sillen rreth e rrotull me 5 euro në xhep. Thjesht, nuk po më e duroj një njeri që lun me karakterin e një femne të pafajshme. E, heroi i dashnisë, he. Po e dim bre vëlla jam që Iliri nuk janë bash qik pengut në qytet. Po është mirë mos jetë rrugëve djali jem, pa bo kurgjë n'jetë. Leje bre kit muhabet. E di bre unë vet qa po du. Nuk ka bre nevoja ti mu shti n'punë me zor. E din zotnia çka po don. Po e din zotnia. Me shku në kafe, nëpër kafiqa, e me pi kafe e me ardh me plot nerva në shpi. Po be bir, kështu në këtë ditë mu përla? Doni mu bo si Lumja e Ragipi, veç hel me qitë pi kësaj goje. Mu s'më takon me u përzi, as me ardh me kallzu qa bëhet në shpi. O, boll moj Vener, boll. Se ti je arsyeja që mos po funksionon kurgjo në këtë shtëpi. Thuj çka dush, premtu çka dush, bere Artën. Shumë je vetjak, veç për punë tua menon. E çka nëse Meli e keqpërdor atë çikë? Gratë si ti, në fistonin i kthejmë te shpia e babës vet. Boll bre mo, boll, Allah hile mos ma qel gojen. Oj Vener! Qa u kjo punë kështu bre? Do m'ja hishu plot non stop tash, a?